Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për aksione. Do të flasim për aksione sepse pavarësisht se ka gjatë gjithë vitit kur vjen periudha e pranverë dhe verë, ato shtohen akoma dhe më shumë, se duhet ketë një ndërgjegjësim akoma edhe më të madhe edhe nga ana e qytetarëve, por sigurisht një vëmendje më të madhe edhe nga ana e bizneseve. Për të diskutuar për aksione me mua në studio është bashkuar Arti Beruka, përgjese e sektor, shef e sektorit. Më mirë që mos ndalemi kaq shumë në terma, në inspektoriatin shtetëror shëndetësor. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Faleminderit. E di që ka qenë një periudhë shumë e ngjeshur për ju, doktoresh, edhe ka qenë e vështirë për t'ju ftuar në studio për te punës kaq të madhe që keni pasur, po ku janë përqendruar aksionet tuaja? Ju falenderoj për ftesën, e para dhe e dyta desha t'ju korrigjoj, nuk bëhet fjalë për aksione, por intensifikim inspektimesh. Për arsye se puna jonë ditore nuk matet me aksione, po matet me produkt të inspektimeve në fushën e shëndetësisë. Ashtu si kurse, edhe është misioni jonë garanti i kërkesave ligjore për fushën e shëndetësisë. Ashtu si kurse ju e përmëndët pak më parë që ka një abuzim nga bizneset, intensifikimi inspektimeve tona për këtë moment janë të përqendruara kryesisht në zbatimin e ligjit 9636 për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit, po dhe të alkoolit, sidomos në objektet që janë afër shkollave të mesme, ku i përfshin zbatimi këtij ligji. Thash kemi intensifikuar për arsye se këtë dimër në fakt nga fundi i vitit kaluar të stinës dimrit, e cila favorizon konsumimin e duhanit në ambiente që nuk i lejon ligji ose në ambiente të mbyllura. Kemi parë një fenomen ku fundi viti i kaluar ose fund dimri i kaluar filloi me vendosjen e plastmasave dhe në këtë sezon e them me dhimbje, por në fakt edhe bizneset duhet ndërgjegjësohen një ndërtim të ambienteve me xham, do thosha. Pra një ambient të parë që e konsiderojnë të brendshëm vet ata dhe një ambient me xham që mund ta lënë vetëm 10 cm apo 15 cm varet nga biznesi që e konsiderojnë të jashtëm. Në fakt ligji përcakton dhe përkufizon ambient të hapur dhe të mbyllur, jo ambient të jashtëm dhe të mbrendshëm, ashtu sikurse e vetë përkufizojnë vet bizneset. Nëse ka qenë me plastmas ose me xham, prap quhet shkelje ligjit nëse e konsumojnë duhanin apo përmenda për kufizimin, nuk është jashtë brenda, është ambient i mbyllur apo i hapur. Pra, vet vendosja e ligjit në këtë lloj forme ka të bëjë me uljen e duan pirësve që lidhet direkt me sëmundshmërinë me origjinë nga pirja e duhanit. Pra, nuk do të thotë që ne t'i krijojmë ose t'i rikrijojmë ambientet e duan pirësve që të vazhdojnë të apinë lehtësisht. Pra, qëllimi i këtij ligji ka qenë ulja e konsumit duhanit në përkthim në terma shëndetësor, do të thotë ulje në kosto për të sa i përket të smurve nesër me kancer të mushkërisë deri dhe kancer të buzës, palëm edhe të laringut. Dhe favorizimi në këto lloj formash është vendosja e plastmasëve, të cilët çfarë bëjnë? Jo thjesht eliminojnë ato kushte atmosferike të ftohta. Pra ti i rikrijon një ambient që nuk është me tull, por që është me plastmas ose me xham në ndonjë rast. Dhe e tmerrshmja është që mjafton ta ketë vendosur njëri në mënyrë të pavullnetshme sistemi domino. Vetë gjithë bizneset përmendin si zbatues të ligjit atë që kanë krah, jo leximin e ligjit. Pra, në qoftë se inspektorati sot shkon dhe kemi pat goxha rezistencë faktikisht nga bizneset, nuk përmend që është në shkelje me ligjin atë që ja citojmë ne, po përmend duke u mbrojtur me shiko atë që kam anash apo mbrapa. Pra e theksoj dhe faktikisht faleminderit dhe medias në këtë pikë që gjitha bizneset të cilat kanë investuar dhe jo pak do thosha, sidomos në këtë dimër, në vendosjen e këtyre tendave disa mijëra euro dhe të xhamave deri në lartësira ku janë mbi 50% të këtyre ambienteve, konsiderohen në shkelje flagrante të ligjit dhe do të penalizohen. Kjo ka marrë gjobë patjetër. Vetëm në 2 ditë mund t'ju them në Tiranë, biles as pambushur 24 orë, janë vendosur rreth 40 gjoba në qytetin e Tiranës. Pikërisht në këto objekte, gjoba është fikse 3 milion lek për shkeljen e këtij ligji. 3 milion lek të vjetra dhe kjo na ka çuar dhe në rishikim të masave shtrënguese. Në fakt, vendosja e masave shtrënguese provoi që duanpirja në Shqipëri është ulur me 7%. Në fakt, më shumë tek meshkujt. Trendi i femrave vazhdon të jetë po një lloj. Dhe kjo ka bërë pra ulja e kësaj pirjes së cigares automatikisht në një dekadë më mbrapa çon në uljen e kancerit të mushkërisë, që do të thotë përkthehet në faturë financiare
financiare për sa i përket shëndetësisë. Po dhe vetë individit dhe u provua që shtrëngimi masave nga momenti i parë i ligjit ku ishte 50.000 lekë të reja ose 500.000 lekë të vjetra, vendosja në 3 milion e kufizoi dhe uli goxha bindshëm konsumimin e duhanit në ambientet e mbyllura. Trendi i këtij viti na bën të reflektojmë në rishikimin e ligjeve. Që do të thotë? Në masën e dytë tek i njëjti objekt, dy fishohet vlera dhe në masën e tretë deri dhe mbyllje të aktivitetit 1 apo 6 muaj. Pra jemi në tratativa edhe për rishikim të këtij ligji. Prandaj do t'ju thosha të gjitha bizneseve të na mirë kuptojnë. Nuk jemi armiku i biznesit, nuk jemi personat që na kënaq gjoba ose masa administrative, por ama ligjet janë bërë për të zbatuar dhe shkelsit automatikisht që do të marrin masa administrative. Po ata të cilët konsumojnë brenda këtyre ambienteve janë gjobitur? Po, mund t'ju bëjmë dije se kohët e fundit që jam komanduar dhe në qarkun Kukës janë penalizuar, do thosha jo gjobitur, janë penalizuar tre subjekte individ pas faktit të shumë të mirë, faktikisht dhe që nuk ndodhë shpesh, të denoncimit nga pronarët. Pra kanë qenë personat të cilët refuzonin në mënyrë të vazhdueshme ndikimin dhe vëmendjen e pronarit për të dalë jashtë objektit. Kuptoj. Mirë, Samir, bëre që më the që jam e komanduar edhe në Kukë, sepse në fakt gjithmonë e kam pasur si pikpyetje shumë të madhe, vendosen ligje shumë të mira dhe ndoshta ndonjëherë duket sikur zbatohen në Tiranë, në qendër aty ku ne jemi në përditshmëri, por si paraqitet situata në rrethe? Edhe për ligjin antiduhan, kur u vendos fillimisht dhe ishin ato masat e rrepta, duket sikur në Tiranë ishte shumë mirë, zbatohej fillimisht, por pikpyetja e madhe ishte po në Bajramtur çfarë bëhet apo në Kukës çfarë bëhet. Nga që e inspekton, nga që je aty gjithkohon, si paraqitet situata në rrethe në këto zonat e largëta? Atë absolutisht që trendi i Tiranës shoqërohet edhe në për qarqe, ha? Mos harrojmë që numri i popullsisë në Tiranë pothuajse zë 60% do thosha, po më shumë se gjysma e popullsisë Republikës është në Tiranë. Por me kënaqësinë më të madhe dhe e them sinqerisht, në qytetin e Kukësit është e treta javë që unë jam e theksoj dhe e deklaroj, nuk ka thyerje të ligjit në mënyrë kategorike. Do sfidoja këdo titullar apo dhe koleg për ta verifikuar që në qytetin e Kukësit zbatohet ligji. Është ndoshta qytet i vogël dhe ndikimi i inspektoratit është 3-4 herë xhiro rreth ditës. Nuk do dëshiroja të shprehesha që ata kanë frikë, prandaj e zbatojnë. Jo, po ju bëj me frikë haruan vesh, janë vetëm, po ju bëj me dije. Kam dalë vetë në inspektim dhe kam arritur në konkluzion, po fakt sot janë vetëm dy objekte të cilat kanë vetrata, por që i mbajnë me ndikimin personal timin janë të hapura. E kuptoj. Mirë, për te intensifikimit, se nuk tham nuk do të themi aksion, më korrigjove në fillim, intensifikimit të kontrolleve, përveç ligjit antiduhan, jemi duke u përgatitur edhe për sezonin turistik? Po, pa tjetër. Çfarë masash po marrim? Që të vazhdoja me Kukësin, jo domosdoshmërisht vetëm qyteti Kukësit, e tillë e situata është edhe në Tropoj e tilla, kam probleme me hasin, po mendoj se edhe ata do disiplinohen në zbatimin e ligjit për duhanin. Po mirë, ka shumë lokale në këto zona? Në Haska, nuk ka shumë lokale, por duke qenë se janë qytetet vogla dhe ato që kanë konsumator, e detyrimisht tendenca e njeriut nuk e di pse i shtyn djalli me sa duket, ta thyejnë ligjin, jo ta zbatojnë ligjin. Të paktën këtu tek një gjop 3 milion lekë në një biznes do ishte shumë, sidomos në qytetet e vogla është shifër katastrofike. Kur them në qytetet e vogla, jo për t'i disfavorizuar, por normalisht dhe konsumi në këto objekte është shumë më i vogël se sa jo çmimi kostoja aty është, për arsye se po themi çmimi i kafes merret në Tiranë, merret edhe në Kukës, e njëjta situatë. Jo, po kam përshtypjen në Tiranë është 10.000 lekë, nuk besoj se na ha. Është qartë, por numri i klientëve të cilët qarkullojnë është shumë herë më i vogël. Dhe për të kaluar tek ajo që ju sapo thatë, po, me të dalë urdhri kryeministrit për ngritjen e task force-s së turizmit, absolutisht pjesë e cilës bëhet dhe inspektorati shtetëror shëndetësor, përpost kësaj ne kemi të planifikuar, duke u mbështetur tek ligji 10433, në inspektime të planifikuara që do të thotë që gati nga tetor nëntori planifikohet me tematika viti pasardhës. Pra ne jemi futur në sezonin paraturistik, ku bëjmë një inspektim të parë dhe me qëllimin për të ndihmuar biznesin në realizimin e një sezoni turistik sa më të frytshëm për atë,
po edhe për inspektoratin, për arsye se ne pretendojmë, ose më saktë qeveria shqiptare si vjet pretendon dyfishimin e numrit të turistëve, dhe si e tillë dyfishimi i numrit mund të na ndikojë në gjasat shëndetësore. Pra, për ta kuptuar më thjesht qytetari, është një si një dasëm në shtëpi, ku jemi 5 veta në shtëpi dhe na vjen dhe dajua me 5 të tjerë, edhe halla me 5 të tjerë, dhe mendon se çfarë katraure bëhet në shtëpi, sidomos në atë që mund të përballoj një tualet apo dy tualete të këtyre njerëzve. Pra, në via të trasha, do të thosha që nga 5 milion i vitit kaluar apo diku 6 në objektivin për të realizuar 10 milion turist, absolutisht kjo do një alarm ose një alert për sa i përket kushteve higjienosanitare që ta kalojmë këtë sezon turistik, jo vetëm ekonomikisht, absolutisht prilli është sezoni paraturistik, sidomos në vendet e akomodimit me 5 yje ose ato që kanë mbi 80 shtretër, të cilët janë të parët që furnizojnë ose që plotësojnë nga sezoni turistik. Kanë filluar ata të vendosin rëndësi që nuk prilli? Si vjet është rrisi ka objekte sidomos të Bregdetit, të Durrësit, të Tegolemi ku ka hotele të cilët ofrojnë all inclusive, nuk kanë pushuar as dimrit. Pra, favorizimi kushteve që ne kemi, do këto favore, do të thonë sidomos një periudhë shumë të shkurtër kohore, stin tamam dimër, pjesa tjetër sidomos për vendet skandinave favorizon një klim të mrekullueshme për ta në vendin tonë. Por që numri nuk diskutohet, nuk është ai që presim që mbas prillit dhe deri shtyrjen e sezonit, më parë ka qenë shtatori, tetori dhe nëndori të këtij fluksi jashtëzakonisht të madh. Por, thash edhe njëherë, ne nuk jemi lider në këtë pikë, ne jemi pjesës task forces të organizuar nga Ministria e Turizmit dhe të iniciuar nga Kryeministri Republikës. Ku hasni vështirësi më të mëdha në kontaktet me biznesin, ose ku janë ato gjëra që ne çdojmë më shumë gjatë kontrolleve që ju ushtroni? Problemi është edhe me këtë kapacitet të ulët që ne kemi, për hirë së vërtetës ne kemi rreth 240 inspektor, që të më mirë kuptoni vetëm objekte gastronomie sa janë në Shqipëri, është e pa mundur që ti të qëndrosh si që kanë për të bërë atë që në fakt biznesi e ka tagër dhe detyrim për ta bërë. Pra, në qoftë se ti je një biznes i cili ke qëllim fitimin, absolutisht, sot në 2019 duhet të garantosh kërkesa të cilët të justifikojnë, po edhe të garantojnë këtë lloj fitimi. Që do të thotë, sot janë kushtet të cilat bizneset duhet t'ju bëhet edukat dhe kultur për t'i realizuar. Shqetësimi i Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor në fakt është për objekte të cilat ngrihen sezonalisht. Dhe që duke u ngritur si të tilla, të paktën pati problematik vjet, nuk ka mundësi kontrolli nga ana jon, për arsye se inspektimi online detyron taksativisht që subjekti tatimor të ketë NIP. Pavarësisht se tatimet vjet patën një goxha bum në pjesën e Dhërmiut dhe goxha na ndihmuan në pjesën e Bregdetit Ionian, po është fenomen dhe në Bregdetin e Semanit sidomos, po edhe atë të pjesës së Kavajës të Golemit, i cili ka dhe pjesën më të gjatë të Bregdetit Shqiptar. Dhe duhet ju kujtoj që jo vetëm fakti që punojnë pa nipt për ato 2-3 muaj të cilët taksohen nga pushteti lokal, por problemi është që këto lloj objektesh janë në risk për problemet higjienike. Duke mos u bërë objekt inspektimi, absolutisht shtohet edhe risku për të patur probleme me gastronominë. Bezdiset biznesi gjatë sezonit të verës kur shkonin për kontrolla? Në qoftë se biznesi do ishte ai që përmenda pak më lart, i rregullt me kushtet për të cilat nuk është Inspektorati Shtetëror Shëndetësor apo qoftë edhe AKU-ja mësues apo edukues, duhet të kuptojnë shumë mirë të drejtat dhe detyrimet që kanë nga ligjet e këtij vendi. Dhe si e till, në rast se do ishte e till, pavarësisht se ne e them nuk jemi as Zvicër as Gjermani, se dhe në këto vende ka inspektorate, por nuk shkon dhe nuk pret që të filloj sezoni për të shkuar. Pra vetë komuniteti është i qartë për detyrimin ligjor që ka ndaj vetes vetë, ndaj shtetit, po dhe ndaj ati që shërben. Edhe denoncime të cilat, po këtu tek ne ka një rritje denoncimeve? Ndërgjesim konsumatorit? Ka një rritje denoncimeve, ka edhe një tulatje të bizneseve vetë dhe në kohën kur shkojnë inspektoratet, fillojnë edhe
bezdise në aspektin erdhi 1, erdhi 2, erdhi 3, por në fakt, fakti që shkohet do të thotë që ka problematika. Për arsye se vet ligji 10433 në rastet kur një subjekt në dy aspektime konstatohet në rregull, ai ikën si objekt kontrolli. Konsiderohet si një objekt i pa risk. Unë të falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05 dhe shpresoj të vish sërish se një nga tematikat që kemi diskutuar herë pas here sa herë nis sezoni veror është edhe higjiena nëpër pishina, që është një çështje shumë e ndjeshme në fakt dhe ka interes shumë nga qytetarët. Jo vetëm për këtë, edhe për shumë tematika tjera, shpresoj që të kthehesh sërish në 7:05 deri në fund të sezonit. Fund të mbar, do nisesh drejt Kuksit? Oh, pas pak. Fund të mbar.